On this day. 1811, lindi Franz Liszt, kompozitor hungarez. 1844, lindi Sarah Bernhardt, aktore franceze. 1870, lindi Ivan Aleksejevich Bunin, letrar rus nobelist. 1919, lindi Doris Lessing, letrare dhe nobeliste angleze. 1920, lindi Timothy Leary, shkrimtar amerikan. 1943, lindi aktorja franceze, Catherine Deneuve. 1955, lindi Bill Condon, regjisor dhe skenarist amerikan. 1964, ditëlindja e legjendës basketbollistike kroate, Dražen Petrović. 1967, lindi Carlos Mencia, komedian, poet dhe aktor amerikan. 1978, lindi Chazdvin Sowah, futbollist i Zambisë.